pyetje, sot kam vendosur me përgatit pitolka, që bëhen shumë qeshme edhe shumë shpejt përgatiten. Përbërse që na nevojitën janë 500 gram mil, 350 ml ujtë ngroht, një lugë të gjelës, sheqer, që hedhim me njëherë në brum, një lugë të gjelës, jo plot me kryp, moja bukës, ose një lugë të gjelës me moja bukës, pra pluhur, edhim tash ujë, për me vonë, nevojitën pra fora të zeza, se që po shifën, ja u qitë për mi, tash e përzina brumin me duar. E ngjeshim mirë brumin. Brumi hull që në gjithët për dorë, ta që mërëm edhe pak mil, qesim drasë të kuzhinës. Brumi kështu është i hull, pra kështu dhe buhet me qenë, pra e ngjeshim pak brumin me duar. E kemi ngjesh brumin, një brum i but, orën pak mil, hedhim me in, ku qesim edhe brumin. Brumin tash e mbulojna me ajlon të kuzhinës edhe e lem të dyfishohet për 45 minuta. Për 45 minuta dyfishohet brumi, pra në ambient të ngroht. 45 minutave brumi është dyfishuar, e largojna najlonin e kuzhinës. Është një brum i but, morë mil, hedhin prap pidrost kuzhinës edhe poshtë hedhin brumin. E ngjeshim pak me duar. Furrën e nxejna në temperaturë 200 grad, ku edhe pjekim pitolkat me sugjuk për 15 minuta. Sugjukun e blej të turqit këtu, është shumë të mirë me hudhër. Brumin e ndojna me 6 kuleq,
Hedhim edhe pak mil. Edhe pitolkat i shtrina kështu me on të gishtave. Edhe i hedhim me të pëti ku kemi qitë letër për pjete. I kemi qitë të gjitha pitolkat në tepsi, morëm ujnë edhe me brush kështu i lagum pitolkat vetëm me ujë për mi, me asgjë tjetër, edhe nuk i lojmë me pushu as pak, me njëherë i shtina në furë, nxjerrë me parë 200 gradë që të pjekën për 15 minuta. Tash morëm së gjukun edhe jau qesim për mi pitolkave. Kështë të duken për pitolkat, edhe në fund krejt hidhim forat të zezat, e cilat janë shumë të shëndetshme. Ishtina pra në furën e nxehur 200 gradë në pjek për 15 minuta. Pitolkat janë goti, për servim, janë pjekur, sikur se brenda, sikur se përfuni shumë të mirë, specat me hudhër edhe lëng të specave, kështu si që kemi tradit, pra ne, juve përshëndes për zëmërsisht, deri në recetën e radhës, miru pofshim!